Mesazhe të shumta kanë ardhur pranë redaksisë sonë në lidhje me mos funksionimin e linjës aerore Aerolvenia. Mbi 200 pasagjerë kanë mbetur të bllokuar ditën e djeshme në aeroportin e Stambollit. Gjendja në urgjencën e spitalit të Durrësit lë për të dëshiruar, duke filluar me shtretër në korridore pranë koshave të mbeturinave deri te karoma e keqe. Një fermer në Berat ka mbetur pa prodhim këtë pranver, pasi plehu i përdorur i ka dal granil. A i bën thirrje me anë të këti denoncimi organeve përgjegjëse të ushtrojnë kontrole dhe analiza në fabrikat e prodhimit dhe importet. Ishulli i Sazanit, kjo nga vijat bregdetare më të paprekura dhe unike të vendit ton, do të shndërrohet në një komunitet luksoz eco-resort nga dhëndri ish presidentit Amerikan Donald Trump. Zonja dhe zotrin, përshëndetje dhe mirë se vini në edicionin informativ, këtu në TV@DEU. Mesazhe të shumta kanë ardhur në redaksin ton përsa e përket mos funksionimit të linjës aerore Air Albania. Mbi 200 pasagjerë kanë mbetur ditën e djeshme deri sot në orën 8:30 në aeroportin e Stambollit. Her pas here, kjo kompani shtyn ose anulon fluturimet e deri më tani nuk ka një reagim publik. Vjetra denoncime për linjën aerore Air Albania, pasagjerët e së cilës vijojnë të jenë në Stambol prej orësh. Në aeroport ka dhe shumë shqiptar tranzit që janë nisur nga Amerika prej disa ditësh, por për shkak të Air Albania, ju duhet të rinë në Stambol pa ditur se kur do të kthehen në Shqipëri. Përshëndetje, si jeni? Jemi në aeroportin e Stambolit, kishim udhëtim në orën 23:35, e shtym për në orën 4:30. Pastaj na thanë që do nisemi në orën 8, kurse tani s'ka informacion fare. U torturuam dhe s'të jep njëri informacion. Me Air Albania jemi në Turqi. Kemi 13 orë, ka njerëz që kanë 3 ditë, shkruan një qytetar. Përshëndetje, jemi më shumë se 150 qytetarë shqiptarë që kemi ngelur prej 2 ditësh në aeroportin Ataturk në Stambol. Këtu ka fëmijë të vegjël, gra, pleq. Askush s'na jep asnjë përgjigje apo zgjidhje. Air Albania që ka udhëtimi nuk na përgjigjet. Ju lutemi bëjeni publik lajmin me shpresë se do të na ndihmoni. Përgjigjëse për këtë situatë është Air Albania dhe MIE. Këta të gjithë janë shqiptarë, vetë shtyn e shtyn pa shpjegim, shkruan një qytetar tjetër. Mirëmbrëma, mirë që vinë turistët e nëse Air Albania i lë shqiptarët rrugëve. Keni parë të ketë vones avioni 9 orë? Air Albania në Stambol ka nga ora 11 e natës e ka shtyrë fluturimin për në orën 8 të mëngjesit. Të kenë turp, vajza është në Stambol, avioni ishte që mbrëm. I kanë thënë ka falimentuar Air Albania dhe nuk i kanë thënë asnjë zgjidhje. I lënë dërnatën në aeroport, ishte për të nisur mbrëm në orën 11:00. Mbrëm i thanë ka vonesë dhe do niste do 8:30 të mëngjesit dhe tani vetëm zgjen dhe asnjëri nuk jep përgjigje. Ka shumë pasagjer, shkrua një qytetar tjetër. Customer Service refuzon të na japi një numër kontakti me veprorën dhe një arsye. Jemi njerëz me kalamajt të vegjël, i ka zënë temperatura nga i ftohti dhe lodhja. Ju lutem postojeni që ta marrin vesh të gjithë se çfarë lojra shpërbon Air Albania me njerëzit. Anonim ju lutem, shkruan qytetari tjetër në mesazhin e tij. Gjendja në urgjencën e spitalit të Durrësit lë për të dëshiruar, duke filluar me shtretër nëpër korridore, pranë koshave të mbeturinave deri tek aroma e keqe. Shëndetësia është një ndër sektorët më të rëndësishëm të një vendi dhe për këtë merr buxhet nga qeveria për kushtet dhe shërbimin spitalor, por me sa duket, spitali i Durrësit bën një përjashtim. Shëndetësia është një prej sektorëve më të rëndësishëm të një vendi dhe i tillë është edhe buxheti vjetor që përcaktohet nga qeveria. Por në Shqipëri, pavarësisht këtij buxheti, kushtet dhe shërbimi spitalor lë shumë për të dëshiruar. Një qytetare që ishte në urgjencën e spitalit të Durrësit ka mbetur habitur nga kushtet. Ajo thot se te urgjenca shtret rrit ishin të vendosur në korridorin e spitalit pranë koshave dhe për të ardhur një mjeku deshën mbi 2 orë pavarësisht fluksit të madh të pacientëve. Po sikur të mos mjaftonte kjo, qytetarja thot se në urgjencë ishte një erë e rëndë dhe padurueshme, por jo era e zakonshme e spitaleve. Përshëndetje, isha sot në Durrës tek urgjenca dhe mu desh 2 orë që të vinte një doktor të na vizitonte. Shkuam sa këndej ande dhe kishte akoma shumë persona në rrall. Era në për urgjencë ishte e padurueshme dhe gjyna për pacientët. Shumica krevatëve ishin në për korridore dhe afër koshave të plerave madje. Nuk ishte si çdo aromë që gjendet në spital apo urgjenca, por aromë e padurueshme, shkruan qytetarja në mesazhin e saj. Një fermer në Berat ka mbetur pa prodhim këtë pranver, pasi plehu i përdorur i ka dal granil. A i ka shpenzuar rreth 4 milion lek të vjetra për të bler 50 kuintal ple, por dëmi ekonomik që i është bërë është sa tre fishi i vlerës. A i bëri thirrje me anë të një denoncimi pranë redaksisë sonë organeve përgjegjëse të ushtrojnë kontrole dhe analiza dhe të kontrollojnë importet. Të kultivosh një lloj prodhimi në Shqipëri duhet shumë punë dhe mund.
por rezultatet shpeshherë nuk janë ato që priten. Përveç kushteve natyrore, një ndikim të madh në procesin e prodhimit kanë edhe plerat kimike që përdoren për rritjen dhe kujdesin e të mbjellave. Një fermer në Berat ka mbetur pa prodhim këtë verë pasi plehu i përdorur i ka dalë granil. Ai thotë se në muajin dhjetor ka mbjell 1000 rrënjë ullinj dhe për plerimin dimëror ka bler në Kuçov rreth 50 kuintal pleh me bler 4 milion lek. Por tani që jemi në pranverë, 3 muaj pas plehrimit, ai ka parë se plehu është ndërruar në granil gur të bardh. Ai thotë se me këtë lloj plehu i është bërë një dëm ekonomik sa trefishi i vlerës së plehut të bler. Ai kërkon shtetet që të marrë masa për raste të tilla dhe të kryejë kontrolle për produktet e importuara në dogan, pasi dëmi si fermer është tepër i madh. Përshëndetje, jam një fermer shqiptar, kam 1000 rrënjë ullinj dhe në dhjetor i kam hedhur plerimin dimëror me 80.000 për kuintal. Un kam marr rreth 50 kuintal, afërsisht 4 milion lek ple dhe pas 3 muaj shikoj që plehu ka dal granil ose gur i grir. Më është bërë një dëm ekonomik trefishi i vlerës së plehut. Shteti duhet të bëjë analizat ose të kontrolloj fabrikat ose në dogan. Kush mban përgjegjësi që ne punojmë apo shteti që është shitur? Ju lutem, publikojeni anonim, ju faleminderit, e bleva si më të mirë se vinte nga Greqia, ose bëhet këtu, se di më çfarë të blejmë. Ky është denoncimi që ka ardhur pranë redaksisë sonë. Ishulli i Sazanit, një nga vijat bregdetare më të paprekura dhe unike të vendit tonë, do të shndërrohet në një komunitet luksoz, eco-resort nga dhëndri i ish presidentit Amerikan Donald Trump. Në planet e tij është edhe gadishulli i Zvërnetësit, një rajon bregdetar me më shumë se 5 kilometra vi bregdetare dhe me rër të bardh. Dhëndri ish presidentit Amerikan Donald Trump, Jared Kushner, ka në duar një projekt multimiliona dollarësh në ishullin e Sazanit. Kompania e tij, Affinity Partners, është në diskutime të përparuara për tre investime në zhvillimin e pronave në Ballkan që mund t'i kalojnë 1 miliard dollar. Firma e kapitalit privat me bazë në Miami, në SBA, planifikon të shndërrojë ishullin e Sazanit në Shqipëri, që më parë ka qenë territori një baze ushtarake në një komunitet luksoz eco-resort të markës Aman, tha Kushner në një intervistë në Bloomberg News. Affinity Partners po kërkon gjithashtu të zhvillojë gadishullin e Zvërnetësit në Shqipëri, një rajon bregdetar me më shumë se 5 kilometra plazhe me rër të bardh. Firma planifikon të shtojë disa resorte kryesore në zonë, me afro 10.000 njësi vilash dhe dhoma hoteli. Ishulli i Sazanit është një nga vijat bregdetare më të paprekura dhe unike që kam parë kudo në botë, ka thënë Kushner. Duke hulumtuar me miqtë e tij, Richard Grenell, i cili i shërbeu si ambasadori i SBA-s në Gjermani gjatë administratës Trump, dhe Ashera Becerra, ajo tërhoq nga një prej zonave turistike me rritjen më të shpejtë në botë. Qyteti turistik në Shqipëri, Ksamili, renditet ndër destinacionet kryesore globale të Airbnb. Një projekt i tretë do të transformonte tre bloqe të braktisura në zemër të kryeqytetit serb Beograd në një hotel luksoz me hapësirë komerciale dhe më shumë se 1500 rezidenca. Zona historike ka qenë e zbrazët që nga bombardimi i NATO-s në prill të 99-s ndaj ndërtesës së Ministrisë së Mbrojtjes së ish Jugosllavisë. Kushner është dhëndri i ish presidentit Donald Trump, një herasi kandidat republikan për zgjedhjet e nëntorit 2024 dhe ka shërbyer si këshilltar i lartë i shtëpisë së bardhë. Pasi la punën e tij në qeveri, ai themeloi Affinity Partners, që tani ka asete prej 3.1 miliard dollarësh. Firma u mbështet nga investitor të përkrahur nga shteti i lindjes së mesme, duke përfshirë rreth 2 miliard dollar nga fondi investimeve publike të Arabisë Saudite. Ai po shikon gjithashtu mundësi për të investuar në energjinë rinovueshme, qendrat e të dhënave dhe inteligjencën artificiale. Ai luajti një rol kryesor në marrëveshjet e Abrahamit, që normalizuan marrëdhëniet midis Izraelit dhe disa kombeve arabe në vitin 2020. Dhëndri ish presidenti Trump ka treguar se nuk do t'i bashkohet administratës së Trump nëse kandidati republikan fiton zgjedhjet presidenciale në nëntor. Një 38-vjeçar me profesion infermier është arrestuar ditën e dieshme në vaun e Dejës pasi ka tentuar të vrasë dy kolegët e tij të punës duke i përplasur me makinë. I pyetur nga policia për arsyen e këtij veprime, i ka thënë se dy shtetasit, Dave dhe Christian Doja, nën e birë e bullizonin.
Një 38-vjeçar është arrestuar ditën e dieshme në vaun e Dejës pasi ka tentuar të vrasë duke i përplasur me makinë dy kolegët e punës. Mirsil Mlloja, me profesion infermier, ka tentuar të vrasë duke i përplasur me automjetin që drejtonte në kursin e dedikuar për këmbësor dy kolegët e tij, Dav dhe Kristian Doja, përkatësisht 60 dhe 32 vjeç, nën e birë. Kur është arrestuar, 28-vjeçari ka deklaruar se Ndoja dhe nëna e tij që punonin si infermier në qendrën shëndetësore Pushat e bullizonin në punë. Sipas njoftimit të policisë, shërbimet e komisariatit të policisë Vau i Dejës, menjëherë pas marrjes së njoftimit se një shtetas kishte përplasur me automjetin që drejtonte dy shtetas që kalonin në kursin e dedikuar për këmbësor, kanë nisur menjëherë veprimet hetimore për zbardhjen e rrethanave të rastit, identifikimin dhe kapjen e drejtuesit të automjetit. Në përfundim të veprimeve të kryera në bashkëpunim me seksionin për hetimin e krimeve ndaj personit në Shkodër, u arrestuan në flagrant shtetasi Mersin Mlloja, 38 vjeç, banues në fshatin Kosmaç, për veprën penale vrasje me dashje mbetur në tentativë. Sipas raportit nga Departamenti i Shtetit të SBA-s, inteligjenca artificiale do të sjellë rreziqe katastrofike në sigurinë kombëtare. Sipas këtij raporti, sistemet e avancuara të inteligjencës artificiale mund të përdoren si armë për të shkaktuar dëme të pakthyeshme dhe pasoja katastrofike për sigurinë globale. Raporti nga Departamenti i Shtetit i SBA-s ka përshkruar rreziqet katastrofike të sigurisë kombëtare nga inteligjenca artificiale, duke e paralajmëruar se qeverisë federale po i mbaron koha për të shmangur katastrofën. Sipas medjave, raporti i publikuar këtë javë nga konsulenca Gladstone AI thekson se sistemet më të avancuara të inteligjencës artificiale në rastin më të keq mund të paraqesin një kërcënim të nivelit të zhdukjes për specjet njerëzore. Studiuesit paralajmërojnë dy rreziqe kryesore që paraqet inteligjenca artificiale në përgjithësi. Së pari, sistemet më të avancuara të AI mund të përdoren si armë për të shkaktuar dëme potenciale të pakthyeshme. Së dyti, sipas raportit, ka shqetësime brenda laboratorëve se një moment ata mund të humbin kontrollin mbi vetë sistemet që ata zhvillojnë dhe do të sjellë pasoja katastrofike për sigurinë globale. Ergysi ka nevojë për ndihmën e shqiptarëve, ai duhet të nënshtrohet një operacioni në Austri, i cili kushton rreth 200.000 euro. Apelin për ndihmë e bën motra e tij. Është momenti që shqiptarët duhet të ndihmojnë shqiptarët. Matilda, përshëndetje, pse na keni kontaktuar? Përshëndetje, ju kam kontaktuar për një problem që kam më ka ndodhur me vëllai. A vëllai kishte ikur nga shtatori? Kishte ikur në Vjenë për të punuar. Nuk si quhet vllai? Ergys Gjona. Sa vjeç është? 32 vjeç. Domethënë ai kishte shkuar për të punuar. Po, në të zezë, theksoi në të zezë. Në 10 dhjetor psoi një goditje, një trompoz ose hemoragji cerebrale siç quhet në një gjuhën e doktorit. Nuk ishte vajtur në punë atë ditë për kohën e keqe që kishte ndodhur në... Ishte interbor në Vjenë dhe vllai nuk ishte vajtur në punë, ishte në shtëpi. Kishte psuar atë hemoragjin edhe shokët e kishin gjetur në tokë. Edhe gjatë kohës aty, çfarë ndodhi? Psoi një hemoragji cerebrale në kokë, theksoi në tru. Shokët e kishin gjetur në atë gjendje, nuk e kishin çuar atë në... Për mëra atë ditë në spital e kishin çuar ditën tjetër, vllai im ka ndenjtur 15 orë në atë gjendje. Kur kishte vajtur në spital, kishte që në gjendje shumë të keqe, sa doktorat ja ka nequr gjysmën e kapkës të kokës, nuk e ka vllai. Kur ka shkuar në spital, çfarë kanë thënë doktorët? Po. Nuk e kanë shpresë për jetën. Do ta futim në operacion, kishin thënë, po nuk themi se do dal ose jo nga operacioni. Sot që flasim, si është gjendja e vllait tuaj? Gjendja e vllait tim është shumë e rëndë për arsye sepse ai duhet ta kishte bërë operacionin gjatë 3 mujorit. Po doktora që janë mbledhur, 5 doktora, 3 kishin pranuar dhe 2 nuk kishin pranuar që ta fusin operim për shkak se ne nuk kemi dhënë asnjë këst. Më theksoj që kur ka ndënjë ti në koma 35 ditë, vëllaj, dhe kur ka ndënjë turat e ishte në spital privat, ka qënë nata 1200 euro. Sot kush gjendet për vëllaj tuaj, në kërë është vëllaj? Vetëm babaj, vetëm babi.
Çfarë kërkon në shqiptarëve? I kërkoj të ndihmojnë sado pak që ti shpëtohet jeta. Ne e dim që ai nuk do bëhet si çishte, po të paktën ta kemi me frymën e vet, kaq kërkojmë që ta kemi me frymën vëllai. Ta kemi me frymën se është i vogël, i babi dhe mami atje i kishin shpresa. Tek ai vëllai kishin shpresa. Ai operacion që është për të vendosur kafkën, pjesën e hequr, sa kushton? 200.000 euro. Ata në base i kanë kërkuar të gjitha se me e teksoj që pa ditur gju, kush na thot diçka me telefon, pa kontaktuar, nuk na kanë vënë asnjë përkthyes, asnjë diçka, ç'flasim me telefon me përkthyes me Google Translate, se nuk mundemi të marrim as përkthyes as diçka. Gjendja ekonomike e familjes tuaj, cila është? Si jetoni? Çfarë dardhash keni? Vetëm dy pensionin e pleqve, të mamit edhe të babit. Theksoj babi merr 150 dhe mami merr 90.000 lekë të vjetra flas. Mami, theksoj që dhe mami është e sëmur, vuan nga sëmundje keqe e ka në fytyrë, ka bërë 4 herë operacion. Madje vllai prandaj kishte ikur në Vjenë të punonte vetëm për të shëruar mamin. Zonja dhe zotrinj, ka qenë kjo gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Ju falenderojmë për vëmendjen tuaj. Bashkë më në takofshim.